Projekt ligje për importin e mbetjeve i depozituar në kuvend nga tre deputetë të mazhorancës Eduard Shalsi, Ervin Bushati dhe Bujar Derveni, pritet të lejoj ardhje në Shqipëri të inerteve dhe mbetjeve jo të rrezikshme. Po për çfarë bëhet fjalë? Ky ligj do të lejoj importin vetëm për mbetje të ricikluashme, për të cilat ka teknologji në vendin tonë. Kjo do të thotë se do të vinë disa lloj mbetje që më pas do të riciklohen nga kompanitë private, të cilat prodhojnë produkte të ndryshme me to. Në Republikën e Shqipërisë importohen vetëm mbetje jo të rrezikshme apo mbetje inerte. Importimi i mbetjeve është i mundur vetëm me autorizim të ministrit. Thuhet në nenin 3 të projekt ligjit për menaxhimin e integruar të mbetjeve. Një nga firmatarët e këtij projekt ligji, deputeti i PS-s Ervin Bushati, thotë se në vendin tonë do të vinë vetëm ato lloj mbetje që riciklohen dhe nuk do të lejohet ardhja për t'u djegur. Që nga mbetjet e aluminit, patjetër që duhet, sepse kemi industri të madhe për punimin e aluminit. Mbetjet e shishe plastike, patjetër, sepse janë lëndë e parë për të prodhuar ambalazhin për ujin e pishëm që konsumohet nga qytetarët dhe të tilla në vazhdimsi. Është shumë e rëndësishme që të thuhet që dhe të vendoset në ligj që ato që nuk do përpunohen të mos sillen në Shqipëri. Pra jo që të vinë këtu me sistemin e incinerimit, pra që të merren mbeturina që vetëm digjen këtu. Ne do përpiqemi të kemi vetëm një sistem apo funksionimin e një sistemi që garanton lëndën e parë për industrinë prodhuese dhe ricikluese, jo për depozituar apo për të djegur apo razisuar. Projekt ligji është diskutuar edhe në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese, ku ekspertët e mjedisit, përfaqësuesit të shoqërisë civile dhe shoqata ricikluesve kanë thënë se janë dakord për import për efekt riciklimi, por duhet të bëhet më shumë kontroll nga dogana dhe institucionet e tjera për mos futje në vendin tonë të mbetjeve të rrezikshme apo për t'u djegur. Gjithashtu në projekt ligj janë parashikuar edhe gjoba. Kush do të importojë mbetje të rrezikshme ose jo të rrezikshme pa autorizim, atëherë do të gjobitet me 1.5 milion deri në 2 milion lekë të reja. Në relacionin që shoqëron këtë projekt ligj thuhet se importi duhet të lejohet pasi kjo industri punëson rreth 35.000 persona. Projekt ligji është hartuar nga Ministria e Mjedisit në bashkëpunim me shoqatën e ricikluesve në vend dhe me Komisionin për Veprimtaritë Prodhuese. Në vitin 2013, një ndër vendimet e para të qeverisë Rama ishte ndalimi i importit për çdo lloj mbetjeje. Kur kanë kaluar 3 vite, kërkohet shfuqizimi i atij vendimi dhe lejimi i ardhjes në Shqipëri vetëm për efekt riciklimi.